Donë se bashkia Durrës vendosin ndalimin e qarkullimit në orët e mbrëmjes në bulevardin Epidam dhe kufizimin e qarkullimit të mjeteve të transportit të mallrave në unazën e vogël të qytetit nga ora 8 deri në orën 23, si dhe masa për lehtësimin e qarkullimit në muajin që shënon pikun e sezonit turistik, situata në teren duket e vështirë. Via kilometrike nisë nga sukthi me qarkullimi rrugor dhe përfundon në rrugën dytësore Plepa Golem. Kjo është situata me trafiku në qytetin bregdetar këtë fundjavë. Trafiku i rënduar ka nisur që të premte pas dite, ku pushuesit për të përshkuar vetëm disa kilometra rrugë duhet të qëndrojnë në trafik mbi 45 minuta. Trafiku është rënduar në rrugët e Durrësit, sidomos në ato akse që çojnë në bregdet. Këtë të shtu në unazën e Durrësit që lidh Shkozetin me Plepa, trafiku ka qenë tejet i rënduar. Masat e marra nga bashkia për normalizimin e trafikut nga vëzhgimi në Treren duket se nuk kanë dhënë rezultat.